uroj gjithë besimtarve ortodoks, për gjithë qytetarve të Durrësit, gëzuar këtë ditë të madhe, shëndet, lumturi, begati, paqe në çdo familje dursake. Jo vetëm për besimtarët ortodoks, po për gjithë popullin shqiptar, uroj një ditë mbar, gëzuar Pashkët, ta kalojnë gëzuar, me qetësi, me paqe, dashuri për të gjithë shqiptarët. Është një ditë e mbar, me diell, me një klimë të mrekullueshme në Durrës, dhe ne do ta kalojmë shkëlqyer. Uroj të gjithë mirat dhe ta kalojmë gëzuar Pashkët. Ne sapo përfunduam vizitën në Kishë, ju uruam besimtarëve ortodoks gëzuar Pashkët, qofshin të mbara, jam Pashki për gjithë shqiptarët, japin një mesazh shumë domethënës, që e keqja mund të mposhtet. Është lumturi, shikosh si bashkohen njerëzit në shtëpinë e Zotit, aq më tepër këtu në qytetin e Durrësit që është i bekuar për harmoninë fetare. Urime të gjithë besimtarëve, veçanërisht aty në ortodoks që kanë ditën e tyre sot. Gëzuar.